Unë u bofsha pemë e vitit të ri. Sapo u dha një deklaratë. Miq të nderuar, dëgjoni me vëmendje. Do të vari top. Tani është një deklaratë e bukur. Vazhdo, vazhdo. Ej, merri një ujë Stine, se donte një ujë. Se gaso. Ku e jeni këte ju? E keni pi kafen? Po, po. Do dalë Dioni do thotë, shpëtojnë të katër në radhë këta. Shpëtojnë dy. Emrin e paqit do të do thotë, do thotë Seno. Sa të thotë Seno? Shurrën direkt. Do shkosh ujin poshtë. Se do thotë direkt, oh, ma fut. Jo, jo, unë kam skenar tjetër. Femrat kanë më... Jo, jo, kam skenar tjetër. Po. Ky skenar jot rrin, po unë kam një skenar tjetër. Do shpëtojnë dy gocat dhe kur të jetë ky me Senon, se do jetë me Senon, do thotë e mbyta, iku, maroj, këto do. Do ta fërkoj barkun, mo nuk e di gati. Sa ta bëj gati dorën me fërku barkun? Sa ta bëj dorën? Kur thot ai Kristi, mos. Aty Po neve do qajmë për ti ky, do të qafojmë. Unë po, unë po, e di pse? Unë po, e di pse? Se nxori Seno. Se dua ta nxjerr unë. Po e kishte në dorë, nuk më zgjodhi. E kishte në dorë. Thoshte filani o vlla. A, në dorë. Se do të zgjidhi aty? Po, pa jo ishte loja. Po do të çorientoj grupi. Kë grup? Kë grup? Ti se di më mbrapa kë zgjidhte goca. Grupi i gocave. Goca, goca, kë do zgjidhte? Di? Të po pëlqeu zgjedhja. Ishe para ti. Ti lute me sigurtën. Zgjedhja e Lornës. Ti lute me sigurtën. Të pëlqeu zgjedhja e Lornës? Ti, ti. Çfarë mendon për zgjedhjen e Lornës? Ti, ti. Nuk do të bëj për zgjedhje, është e vetja, është personale. Është personale. Dëgjo. Po pyes atë të pëlqen apo jo. Lidhje fare, po pse po më përfshin mua? Po se ta. Po ti bëre një.